E premtja që non ditën e fundit të tre javëve konsultime për provimet e maturës tetërore në të gjithë vendin. Nxënësit e disa gjimnazeve në kryeqytet thonë se koha në dispozicion ishte e domozoshme për të shtuar njohurit. Jemi përgatitur, po kemi bërë vetë përsëritje në shtëpi, plus edhe këto konsultime na kanë ndihmuar shumë. Kemi përsëritur të dy javë, plus edhe online kemi bërë përsëritje të vazhdueshme. Për sa i përket ndryshimeve në përmbajtjen e testit, nxënësit e vlerësojnë si pozitive heqjen nga provimi të temave që u zhvilluan në distancë. Është një gjë shumë e mirë sepse siç dihet mësimi online nuk është i njëjtë me mësimin që bëhet në klasë. Për një përqindje që mund marrësh në klasë nuk e merr gjendësinë online. Po pjesën që kemi bërë online nuk e kemi. Që kështu është diçka e mirë, sepse disa mësime nuk i kuptuam. Ndërsa maturantët në gjimnazet e Durrësit janë të kënaqur me vendimin për heqjen e esez nga provimi i letërsisë dhe ai i gjuhës së huaj. Kemi pak letësime pasi na kanë hequr atë pjesën e esez ku është vështirësia më e madhe, po ne kanë shtuar pjesën e pyetjeve me qarkim dhe do na marrë shumë kohë ngjyrosja e rrathëve. Po, plus që kemi pasur edhe shumë mungesa, më shumë kemi qenë në shtëpi gjatë këtij viti sa nga tërmeti dhe tani prej pandemisë. Varet edhe nga nxënësi, për shembull, se ka nivele të ndryshme, por që besoj se kanë ndikuar pozitivisht. Më mirë që është hequr për mua personalisht. Disa prej maturantëve në Vlorë ngren shqetësimin se shkurtimi i kohës së provimit do të jetë penalizuese për ta. Në 60 pyetje për një afat kohor 2 orë nuk është e mjaftueshme, mendoj. Eseja është hequr, po përsëri 60 pyetje i thon për një pyetje afërsisht 2 minuta dhe sidomos tek pjesa shkencore, matematik, fizik nuk është e mjaftueshme. Nga provimet përgatitore shkencore tani matura shtetërore pam që nuk ishin fort mirë të menaxhueshme 2 orë për atë lloj testi. Për mendimin tim, alternativat kanë qenë një gjë e mirë sepse mund ta në njëra anë kanë thjeshtuar shumë provimin, por 60 pyetje për 2 orë mendoj që është shumë sepse ato pyetje duan pak kohë. Ndërsa maturantët në qytetin e Korçës thonë se pyetjet me alternativa mund të çojnë një vlerësim të gabuar të njohurive të nxënësve. Duke qenë se të gjitha provimet janë me alternativa dhe ekziston një mundësi, nuk e di, të rezultateve të padrejta, po kjo frikë ekziston. E hëna që vjen pritet të testojë njohuritë e maturantëve në provimin e parë, atë të gjuhës së huaj.